Jurgen, mirë se erdhe në studion e Euronews Albania. Përshëndetje Bruna. Jurgen, çfarë kanë më tepër ekipet shqiptare jashtë Shqipërisë se ekipet e superiore son? Nëse do të flasim mbas të rezultateve, natyrisht dikush që e njeh shumë pak futbollin do të thonte që diferencat janë dukshme. Të paktën në këtë edicion po shohim që kemi skuadra nga Maqedonia e Veriut, kemi skuadra nga Kosova, të cilat po e vazhdojnë ëndrrën e tyre të verës, ëndrrën europiane dhe janë shumë pranë pjesëmarrjes në grupet e një kompeticioni të UEFA, siç është ai Conference League-s. Kemi skuadrën e Shkupit që ka siguruar pjesëmarrjen në play-offin e Conference League-s. Do të gjej përballë me shumë gjasa skuadrën e Ballkanit. Kampionja e Maqedonisë së Veriut, një skuadër shqiptare, mund të përballet në play-off ndaj kampionës së Kosovës, Ballkanit. Dy skuadra që kanë histori të ndryshme, por në anën tjetër duhet të shqetësohemi pak sa për skuadrat shqiptare që garojnë në kampionatin vendas. Një performancë shumë larg pritshmërive që na kthen disa vite pas, duke marrë në konsiderat se vetëm Lazio arriti që të merrte një kualifikim dhe zhgënjeu më pas në raundin e dytë teksa përball pati një kundërshtar që në letër konsiderohej si më inferior se sa Kurbinasit, por më pas pësuan një humbje befasuese në Elbasan Arena dhe ndërprerën aventurën e tyre europiane së bashku me Vllaznin që nisin nga Jopi rrugtimin e saj. Atëherë çfarë duhet të bëjnë ekipet shqiptare për ta ndryshuar këtë performancë jo të mirë? Tani të themi se nuk e din formulën do të ishim jo të sakt, sepse kemi pasur Skënderbeun që ka marrë pjesë dy herë në Kupën e Evropës, kemi pasur Lacin që në edicionet e fundit ka treguar çdo edicion se ditë ka lojtur në kompeticione ndërkombëtare, kemi pasur Kuksin që po ashtu ka treguar se e di mjaft mirë formulën se si mund të kalojë në raunde, kemi parë Tiranën, kemi parë Partizanin, kemi parë Teutën që e kanë bërë diçka të tillë. Megjithatë, vetëm një edicion ndoshta mund mos jetë treguesi më i qartë i nivelit. Por në anën tjetër është një kampanë alarme që duhet na zgjojë dhe duhet të tregojë se diçka duhet ndryshojë. Ndonjëherë nuk mjafton infrastruktura, sepse nëse do të shohim vendin ton, kemi disa impiante tepër moderne. Krahas stadiumit të kryeqytetit Erol Benja kemi stadiumin Loro Boriçi, stadiumin Elbasan Arena, stadiumin e Kuksit i cili është ndërtuar, po ndërtohet stadiumi i Partizanit në kryeqytet. Po shohim që në aspektin infrastrukturës diçka ka ndryshuar, por duhet jetë në të njëjtën linjë. Pra kemi stadiumet, por s'kemi lojën e mirë. Pikrisht, nuk e bën vetëm infrastruktura lojën, por janë shumë faktorë të cilët duhet të kombinohen dhe të tregojmë që kemi bërë progres si në infrastrukturë ashtu dhe në nivelin e lojës. Conference Liga u krijua pikrisht për skuadrat e këtij niveli që të jenë pjesëmarrëse dhe të kenë aventura europiane dhe matanverës të angazhohen deri në dhjetor, por diçka të tillë nuk po realizojmë, por shpresojmë shumë që në grupet e Conference Ligës të paktën këtë edicion të flitet shqip. Dhe do ndaj të ndalishim pak tek skuadra e Shkëndijës e cila tre herë ka darë në play-off të Europa League. A është një shembull për të ndjekur nga ekipet shqiptare? Realisht Shkëndija mund konsiderohet pa fat, sepse është ndalur tre herë nga tre skuadra shumë të mëdha. Ka gjetur Milanin në play-off, ka gjetur Rosenborgun, ka gjetur edhe skuadrën e Gentit. Tre kundërshtar relativisht shumë të vështirë, megjithatë ka pasur përjashtuar sfidës me Milanin, me dy kundërshtar të tjerë i ka luajtur mundësitë e saj dhe ka qenë shumë pranë pjesëmarrjes në grupet e Europa Ligës. Këtë edicion po ashtu i ka bërë gjërat mirë, mund të jetë hera katërt që prek play-offe të një kompeticioni ndërkombëtar. Por do të ketë një kundërshtar si Aiku në ndeshjen e kthimit që do luhet ditën e njëjtë në mbrëmje, do luhet në Shkup, do të jenë tifozët ballist që do të jenë në mbështetje të skuadrës dhe gjasat janë maksimale që ta prek dhe ndoshta pse jo ka ardhur momenti që të marr pjesë në një kompeticion, ndoshta jo të Europa Ligës aq prestigjios, por në Conference League që mbetet po ashtu një kompeticion i rëndësishëm sepse është kompeticioni i tretë i krijuar nga UEFA dhe natyrisht jep mundësinë të gjitha skuadrave, por Shkëndija është vërtet skuadra për të marrë shembull. Nëse marrim në konsiderat sezonet e fundit, skuadra Kuqezi ka vendosur një limit në buxhetet e rrogave të futbollistëve. Nuk ka një hendek shumë të madh mes pagave që merr një lojtar shumë i rëndësishëm, i konsideruar i tillë dhe një lojtar që është i ri. Dhe kjo gjë e ndihmon edhe kampionatin që të rritet edhe të prodhoj futbollistë vendas dhe në anën tjetër të importoj lojtar që ndoshta mund të jenë të rëndësishëm, por në anën tjetër mos krijojnë një handicap sa i takon shpenzimeve financiare, sepse ndonjëherë kjo tregon kjo sjell dhe gropa financiare, investimi i tepërt, mos pjesëmarrja në Kupën e Evropës, mos sigurimi i financave që justifikojnë investimin e bërë krijon problematika dhe më pas sjell dhe zhgënjimin. Po, le të mos shkojmë tek Shkëndija, por le të përmendim skuadrën e Ballkanit në Kosovë. Është një skuadër debutuese, por që është vetëm një hap larg Conference League, po na kalon dhe Kosova atëre. Përveç skuadrave maqedonase. Në konsiderat skuadrat e Kosovës kanë bërë një progres të jashtëzakonshëm. Mos harrojmë që kanë vetëm pak vite që angazhohen në kompeticionet ndërkombëtare, por për Ballkanin do të veçoj një detaj shumë interesant. Trajneri është Ilir Daja, i cili është tepër i njohur në vendin tonë, ka fituar titull kampion me tre skuadra të ndryshme.
Drejtori sportiv është Nderim Nexhibi. Të dy kanë qenë protagonist në kampionatin ton. Nexhibi ka qenë drejtori i Kuksit, Ilir Daja ka qenë trajneri i Tiranës, i Skënderbeut ka bërë historinë në fazën e grupeve. Çka do thotë se ne i kemi pasur këtu? I kemi pasur këta protagonist në vendin ton dhe siç duket, ndoshta nuk i kemi trajtuar ashtu siç duhet, sepse nuk fakti që timbanim. Kjo të paktën mund të dëshmohet të paktën nga rezultatet, sepse krahas këtyre dy aktorëve që unë i përmenda në skuadrën e Ballkanit, ka dhe lojtarë që janë transferuar nga kampionati shqiptar në kampionatin e Kosovës dhe kanë bërë mjaft mirë, kanë qenë në skuadrat që janë angazhuar në Kupën e Evropës, por dhe eksperjenca ndonjëherë ndikon. Ballkani është debutues në arenën ndërkombëtare, u shpall kampion, fitoi për herë të parë skuadra nga Suareka titullin kampion edicionin e shkuar dhe ndoshta mund të kemi një përballje tepër interesante në play-off dhe një skuadër do të kalojë në grupet e konferencës nëse do të gjej shkupin në raundin tjetër. Do të kalojë kundërshtarin i cili ne ka mundur në ndeshjen e parë me rezultatin 3-2, një skuadër nga ishujt Faroe, nuk duhet ne nënvesohet sepse ishte në avantazhin e 3 golave, posoi 2 gola në fund dhe i komplikoi llogaritë për ndeshjen e kthimit, por gjithsesi mbeten superior ndaj rivalit që kanë përballë. Por gjithsesi dhe ne kemi patur skuadrën tonë që ka arritur deri diku një sukses dhe kjo ka qenë Skënderbeu që ka arritur 2 herë në fazën e grupeve dhe duket sikur u rrit dhe cilësia apo niveli dhe performanca e futbollit shqiptar përtej kufive. Por pse u ndërpre ky vrull? Konstatim shumë i drejtë, Bruna. Të paktën Skënderbeu solli një tjetër frym futbollin shqiptar. Një herë është rastësi, ndërsa nëse përsëritet nuk mund të jetë më një gjë e tillë. Skënderbeu dëshmoi diçka të tillë. U kualifikua herën e parë për shkak të formatit si kampione, u zhvendos nga Champions League në Europa League, kaloi më pak kundërshtar, por në rastin e dytë arriti që të kalonte 4 rival deri në fazën e grupeve. Eliminoi Dinamo në Zagrebit në edicionin e dytë që mori pjesë, kishte trajneri Ilir Dajën që është sot pjesë e Ballkanit dhe realisht e rrit nivelin e futbollit shqiptar. Krah Skënderbeut mbajmend Partizanin, mbajmend Kuksin, të cilët në edicionet që Skënderbeu ishte në majën, në shkëlqimin e tij më të madh, u detyruan, u nxitën që të investonin dhe t'i afroheshin, të tentonin t'i afroheshin. Rrithimisht u rrit dhe niveli i kampionatit shqiptar. Mbajmend të paktën edicionin 2016-2017, Skënderbeu, Kuksi dhe Partizani, që u ndan në dy javë të fundit kampionati, kanë pasur lojtar në një nivel të jashtëzakonshëm, futbollistë që shënonin nga mbi 20 gola, lojtar që sot spikasin në kampionatet më elitare në Europë dhe ky është një tregues që të paktën formula u gjend, por dënimi i Skënderbeut në një farë mënyre e uli stekën, e uli atë nivelin që kishin vendosur korçarët dhe ra disi edhe intuita apo ra disi dhe vrulli i skuadrave të tjera për të përsëritur Skënderbeun e tentuan, e provuan, megjithatë nuk ja dolën dot sepse ishte një standard që ndoshta erdhi dhe i befasishëm për një pjesë të skuadrave sepse Skënderbeu ndërtoi një strukturë të tërë, ndërtoi një klub që ndoshta edhe nuk ishte imagjinuar në vendin tonë, por kjo mbetet për të parë nëse do të zgjohen disi, sepse edhe ky eliminimi i shpejtë i skuadrave shqiptare ndoshta i nxit pak drejtuesit që t'i bëjnë llogaritë edhe një herë tjetër edhe të marrin atë shembullin e mirë të Skënderbeut, atë shembullin sportiv të Skënderbeut dhe të shohim se jo një skuadër shqiptare të kampionatit ton në grupet e një kompeticioni ndërkombëtar do të jetë Shkupi apo Ballkani, shpresojmë që të paktën njëra për dyre të arrijë. Mirë, flasim pak për kampionatin shqiptar i cili pritet të nisë shpejti. Si janë gjasa, si janë pritshmëritë, si do të jetë ky edicion futbollistik? Diferencat mund të them se kanë qenë të vogla, mbeten akoma dhe më të vogla. Ka pasur lojtarë që janë larguar nga kampionati shqiptar për kampionate më prestigjioze, për kampionate më elitare dhe më shqetëson pak fakti që një pjesë prej këtyre lojtarëve nuk janë zëvendësuar në skuadrat e respektive. Një metodë që përdoret aplikohet shpesh nga gjitha skuadrat është ndryshimi i boshtit të ekipeve. E shohim nga Tirana kampione dhe deri tek Erzini dhe Bylisi që kanë ardhur nga kategoritë inferiore, kanë manin që të bëjnë shumë ndryshime. Nëse Tirana ka një strategji dhe i ka shitur një pjesë të tyre lojtarëve, janë larguar për diçka më të mirë ndoshta në pjesën tjetër të skuadrave, ndryshimet kanë qenë deri diku edhe të pakuptimta. Të largosh 5 apo 6 nga formacioni titullar dhe të marrësh lojtarë që nuk e njohin kampionatin, lojtarë që vijnë nga jashtë dhe duhet kohë të përshtaten, është një logjik ndoshta jo shumë frytëdhënëse. Por kjo mbetet për të parë sepse edhe ti gjykojmë ata lojtarë që vijnë dhe nuk kanë një CV që ne të kemi studiuar apo të kemi parë me kujdes, ndoshta është e gabuar. Por të paktën deri në këtë pikë ku ka arritur çdo skuadër me merkaton dhe të gjitha pretendojnë që janë ende në lëvizje për të afruar lojtar, duket e vështirë për të bërë një parashikim se si do të jetë ky edicion, por sigurisht diferencat janë shumë të vogla.
apo një parashikim se kush mund të jetë skuadra favorite, mund të bëhet? Do të thoja Vllaznia, ndoshta është një hap përpara skuadrave të tjera, për shkak se ka bërë atë që nuk kanë bërë skuadrat e tjera. Ka ruajtur një pjesë të madhe të Boshtit, është munduar që të marrë lojtarë të cilët e njohin kampionatin, nuk do ju duhet shumë kohë, kanë nxituar për të mbyllur llogaritë e merkatos përpara kupave të Europës, dhe kjo gjë mund t'i favorizojë diçka. Janë afruar në 2-3 vitet e fundit, kanë kërkuar, kanë arritur që të marrin kupën e Shqipërisë, kanë bërë mirë, por ju mungon titulli kampion dhe besoj se mund të jenë një nga rivalet kryesor. Nuk duhet nënlesuar as Tirana kampionen në fuqi, edhe pse mund të ketë sërish dalje po them nga skuadra, sepse Taulan Seferi, sulmuesi kryesor i skuadrës, është përfolur për një largim të mundshëm dhe pak në sipas informacioneve që un kam, është pra një transferim jashtë vendit. Mbetet për të parë nëse do të realizohen këto lëvizjet e fundit para se të nisë sezoni, por për mua Vllaznia mbetet një skuadër pretendente, favorite, vetëm për arsyen e faktit që nuk ka bërë lëvizje të shumta, të tepruara. Dhe për faktin që e dëshiron, le të themi, një trofe. Ndonjëherë nuk mjafton vetëm dëshira, por gjithsesi në Shkodër e duan shumë titullin kampion. Janë një qytet që kanë shumë traditë, kanë shumë tifoz, edhe ata din ta mbushin stadiumin plot nëse skuadra e përliq kërkesën që ata kanë. Megjithatë janë edhe shumë kritik në një situatë caktuar, në qoftë se skuadra nuk e përliq besimin që ata kanë, më pas ndeshjen e radhës apo do ju duhet disa ndeshje skuadrës që ta rifitojnë sërish besimin, por besoj se në Shkodër, ndoshta me traditën, me atë elegancën që kanë treguar gjithmonë, mund të jenë gati dhe kanë krijuar edhe eksperiencën që u ka munguar në vitet e fundit për të rikthyer. Po për sa i përket Partizanit që ka ndryshuar trajner vetëm 10 ditë para fillimit të kampionatit, sa do të ndikojë kjo atë? Është një lëvizje që është kritikuar jo vetëm nga bota e opinionit sportiv, por edhe nga tifozët, sepse të ndryshosh trajnerin vetëm 10 ditë para kampionatit, ndoshta është diçka që jo çdo kush do ta kuptonte arsyen se pse, për shumë faktor. Një trajner i cili për më tepër është i huaj, është zyrtarizuar sot pasuesi i Dritan Mehmetit, do t'i duhet kohë për një orë kampionatin shqiptar. Do të thonë të gjithë që ai e njeh kampionatin shqiptar, ka qenë pjesë e Apollonisë, ka pasur eksperiencat e tij. Megjithatë, ai do të jetë gjithmonë i mbrojtur nga fakti që ka vetëm 10 ditë përpara se të nisë kampionati, të paktën mjaft e para do i duhet të njohë skuadrën, mund të argumentojë që vet merkatoja nuk është bërë nga ai dhe ka gjetur skuadrën gati. Janë shumë elementë që ndikojnë dhe të marrësh një trajner të ri, të huaj për më tepër, vetëm 10 ditë para nisjes kampionatit, është një bast i rrezikshëm. Një rrezik, ëh, një rrezik kjo për Partizanin. Shumë i rrezikshëm sepse duket një mision me shumë ekuacione dhe me ekuacione me shumë ndryshore që të arrit deri tek rezultati final, rezultati shumë kërkuar. Dritan Mehmeti nuk arriti dot objektivin ndoshta në kampionat, u eliminua nga Kupa e Evropës, pse duhet pritur periudha e ndeshjeve të fazës përgatitore, pse duhet pritur kaq shumë për të marrë një vendim kur fare mirë ndoshta Mehmeti mund të ishte larguar me vendimin e drejtuesve pas Kupave të Evropës, ku skuadra e Partizanit arriti që të fitonte në ndeshjen e parë në Gjorgji dhe më pas u mund në kryeqytet me 11 metësh. Mund ishte ndoshta më logjikshme si zgjedhje, por në fund të fundit të gjitha klubet janë private dhe çdo drejtues mund të bëjë zgjedhje dhe ekskluzive dhe në fund fare janë ata që investojnë, janë ata që marrin përsipër edhe faturën që mund të kushtojë për një zgjedhje që mund të bëjnë. Jurgen, falenderoj shumë për intervistën dhe që na u riktheve. Pak të për këtë intervistë në Euronews Albania. Faleminderit. Si gjithmonë është knejtësi.